Prej 30 vitesh rrugët në hyrje dalje dhe ato të brëndshme të qytetit të Peshkopis nuk kam parë rekonstruksion total, duke u kthyer në gati të pakalueshme. Në Prag, fushatash elektorale janë shtruar me zhavore balë sa për të mbuluar gropat dhe shumë rallë në disa pjesë asfalt. Shoferët dhe banorët tregojnë se rrugët qahen dhe mbyllen sa heru duhet për të hapur kanale, por kur nuk asfaltohen, duke i lënë ato në gjendje katastrofike. Shive vetë, katastrofë. Sa ma me ndunë, shtu, kësi me të jasë, gjithë një ka qenë shtu. Letër pa gjurë, nështë që i grëpa, bam, bam, bam. Ku të qesh, s'ka ku të qesh në kërkundë. Këtu asë njerë, vëllë mush me dhe. Me dhe, gjithë njëtër me dhe e ki mushet. Ku të ankosh? S'ka ku ankosh, të takse që politit putë. Pagujmë takse martinash, i pagujmë gjitha, mi bo. E absolutisht asë njerë. Vini i hedhin ca kështu, ca zhavorna, po ata i ndjer shiu, ca e bje shiu, ata dalin prapje. Gjëndja rrugëve qytetëve bërë not, mos ma keq ma a ka, qytetë fshatë, se ma i menton? I mushin të grëpa njerë me belt. Gjëndja rrugëve si që shef, sot në bëhe me bëkoll një mende, që? Këtë grëpa e me probleme me gjëndë kështu, për sa kohë, po ku di unë është? Pri fushatën? Gjithë ma që riparohet, prishët, sa du ma vesh, a dhe hedhin asfalt, sa du ma vesh këmë. Ka të pak të 10 vjetë që kësho është egzistu se rruga. Asë nuk ka ndërmend me riparu asë një lë rëbëj. Thjeshtë bëjmë mullime grëpash, falsifikime dhe ikin. Problem është në boltë, së është qëtësu se makinat largon nga grëpët mund shtipin njerës, edhe problemet e nga për të ndryshmet. Po, që do ditë ka le? Më të shikon e vezë që a bo atu. Dhe një është të jeshtë zakonsh me te për e keqe. Te për e keqe. Qishë e në verërës është ki rrugë, o gjaqë. Ja bo në shofë. Tu më menë për shumë prej grëpët dhe ti dhe të përplasë me një një qetëri. Qitetit grëpa grëpa se këtu... Së tu më morë veshtë, për të nërejshë, nuk o të nërejshë ma shkur të lafe, se ne e po më prinë në 10, në 10, 10 prejshë një nërejshë, 10 prejshë një nërejshë. Ma shkur të lafe, dhe të hikin gjithë për i shti veni, së të nëjnë kush në këtë venë, kështu në këtë gjenja. Nuk ka kur kunë, ku të shkësh drejtohesh, të marrësh një punë, si ku marrëj njerëzit. Ashtë të baj pa shpresë ki popullë në këtë venë. Situata është e njëjtë në të gjitha rrugët e brendshme ku mungesa e përgjegjësisë ka bërë që kushdo të çajë asfaltin apo të vendosë pengesa asfalto-betoni. Me të njëjtën neglizhencë Bashkia Dibër ka parë edhe rrugën që të çon tek ligjat. Kjo rrugë vetëm 1 kilometër e gjatë është e degraduar plotësisht dhe ujrat e shirave shkojnë përmes rrugës, ndërsa në verë pluhuri është edhe më shqetësues. Bashkia Dibër ligjat i përdor si burim të ardhurash, por megjithse ligjat sjellin më shumë se 25.000 vizitor. Rruga që të çon atje lihet në gjendje skandaloze.